Incidenti bëri që të jem 5 muaj me Ledin. Ditë e bukur, megjithëse ishte vjetor, ftohtë. Vjetor. Tose ka i ka qenë gjithkohon i grumbulluar dhe kështu që u vendos se duhet të gjetet momentin. Se në maj pasaj lindi Ledin. Po pra, kuptoj. Ato dasmat e vitit. Normal. Dasmat e timit. Ishte shumë bukur ndër. Edhe janë bërë në shtëpi, jo si sot që bëhen dasmat madhështore. Jo të vinë ka grumbullimi në të vërtet. Edhe gjë në familje brënda, si në shpinë time dhe ke shpia jotit të shkja foto. Tu është ke shpia jotit, Bilet. Shumë bukur. Më të rego pak të një kujeni njoftur me Panajotin. Një gjë që... Në njoftur shumë edhe, me shikim parë. Pamja është me shikim parë.